أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Javën e kalum dersin e mbajtëm në Remscheid në Gjermani, nëse ka ardhë kush kërkojmë falje, ama unë besoj, hajde le, aleikum selam. E bënëm një farloj lajmërimi, inshallah s'keni ardhë javën e kalum, po edhe nëse keni ardhë, s'keni hub diçka se vlerësohen veprat sipas niyetit, ju e keni fituar sevap të mezhlisit. Nja dy vetëm duket kishin ardhë mbas jatësie javën e kalum, po na pritën shumë mirë. E në ato tash du në gjendë një se që të kalzojë hoxha, apo da të folje për neve. S'kam qka të folje, s'm kanë lanë pa komend, gjema, shumë mirë më kanë prit. Allahu ishë përbleft, Allahu dhash bereqet në jetë, në familje, në gjemat aty në gjemi i këtëve, u dhash shëndet, valla shumë mirë jam djetë. Kur thirin me një vend ku e dish se të do njeri, e në që kjo fjalla tash nëse në gjone i vla i dashur, Në jazia këta, leti shkojë një selam i mirë, se mo ditën e fundit, adin, 2-3 ditë non-stop njeri me ty, a ka familje. Nuk e ka borç mu të mshëtise, apo, se jashtë atë dersit ma pa, e ne dilshim kanok, apo, kur thom kanok, si musliman dilshim kanok, ka të shkojmë në për restorane turke, se në unë për 2 ditë kam hangër, ndoshta këtu në të tovë që ha për dimuj. Stakfirullah, po. A bashkë sot dersin gjuma ishte, mos e te proj mushqimin. Po shqyqyr që erdhë, në bas dersit Gjermanis, erdhë kjo puna e ushqimit, mos te prohet. Të ishte për agjen Gjermani, dëmë vind të mbare të ambaj këtë ders. Që kjo gjemat me emocionoj shumë, se më fund t'i kërkova falje, thash, ma bon halal, se t'lo, dhe sen, tha, jo, be hoxë, tha, sën prej që atë bohet na të flej, e ne t'zgjohem saba, me njerë dalim, që t'isim dëku. Elhamdulillah, kjo nuk i kujtojt njerit me qëtajrë me të thosë këtë laf. Se unë këtë njënje kom djerë ditët e para kur u punsova këtu, me talebet, së më pritë që atë bëhet natë, të flej, e në zgjojmë saba, të kjem punë me thonët. Kur e bësh diçka me gjithë zemër, halis që atë njënë, që e kom djerë, 100% i besova se kjo fjalë nuk del pizortit, nuk del me të shtirme, Allahu ish përbleth, po edhe gjamia tjera, vallahi, Bëjnë punë të mdhaja gjemat, halalu koftë gurbet qarve ton, le për atje që e mbajnë islamin, po mo kajnë arthën e këtu, neve mes qenë, ato zorë se punën dyqanet tonë. Allahu ish përblet e në udhash sa ma tepër, po edhe i rujt, se nuk o ambient i rahatshëm si këtuve, të neve, e ne atë nuk dhe lama, nështë ashtë mos ju motivojmë, kitëva i shkujnë në gurbet se shumë majra gje, jo rini këtu, ishala e ne ato një ditë këthejnë, Allahu adhash të atë vullnet, Hiç mos u duket diçka e madhe, para mplakjes, para pensionit, kthehen këtu se na duhen neve këtu musliman të mirë. Ato ishin vërtet shumë musliman të mirë dhe tash, inshallah, vazhdojmë xhamat me dersin, Riyadu Salihin, vallaj duhet me falenderu shumë Allahin, në për lajme e shifni çka nuk o të ndodhë, në bosnë e vlezrit tonë, zdi sa të vdekur ka, nuk e di qëfar vërshimi Allahi ndimoftën e atyne. Ande zaten ka lindja e mes me mos shkëm të që ka Palestina, ande Allahu ish pëtof që një vjetë u bon, këndin Turqim duket pi ratë lekit, mathjon të ulaznu, në gjëm lajme ka coptu një femën, copa ka qëjt e ka bo, e ne ka fug nga jo, ka laja aty që unë doshta për dit kalusha, kalusha pi aty që man. E dirë ne kapi, ajo vendi, si të thomë, Ma atraktiv Istanbulit, vendi ma frekuent, aty kalun me qindra mija vetura në dakik, njeri aty mund të boja atë krim, atë hanibalizm, zdi që ka të thomë, valla se di, a neve Allah në kam bledhë që këtu, një derz dhe njëmë, që ka ka thomë pejgamberi al-Islam, e po kur dhe dalish piktu nuk dhe të shkojë ndërmen, ta therish dhe një njeri, apo ta përdhunush dhe një fëmi 6 vjeqar, ta shpet kishë ndodhën, ajo, vajzën e vete 6 vjeqare, zdi sa vete ka përdhunu idioti. E tash këto njerës jetojnë këtë dinja. Allahu Teala neve, si kur në ka izolu, si ashabul kefi, që këtë shpel që këtu kemi hy, shpel me klim, apo me dritaret e izolu, mas nuk frindë një promaj, elhamdullar, rahat jemi, për që atë ti bëjmë shukër falenderim, pa fund Allahut. E tash fillim, deri sot i përmendëm haramet gjema, gjinafet, pe këtu tash sonte, nuk dhejen fix harame, këshu, po dhejen me kruhe këto, që dhe i përmendim, Neve e dim fjallën me kru, qka do të thot, po helbet e sefte nëse e njën dëkushi, diçka e papëlqyere për këthejma, po,
me kruh, një derexhe ma por se harami. Hoxhës tim, kur i kanë thamë, hoxhë, me kruh është be? Po, qka do të thot me kruh? Me kruh do të thot, diçka e pa pëlqyer. Kush nuk e pëlqen? Allahi. Pik, duhet ta lash atë send. Tash, që këto që dhe i lezojmë, a, rira, cigarja nuk dhe kaloje, këto se në të faket pala ka pas cigare. Ama që këtë hesap shtjetet e cigarja, unë nuk ju ngucë juve për cigare, e dini, ne kemi qështje shumë ma serioze për të regullun shushnin tonë. Ska mbet cigarja njerëzve të ngucet, se prap hoxha jem që këshu, një ditë në gjami të mbajt derës për mbas venera cigare. Ama te dera normalisht. Ka dalë dhe kush i sën e ka duru ma derse i gjatë i shduk. Gjatë dersit ka nesë si do mësë ato duhan gjitë. Ndo është ta seftë atyne u ka ardhë ka hunda. E stakfirullah janë s'kejshu. Ja mbarja madhe apo hoxha tu kalzu ders. Kanë dash dalin disa veta për jashtë ti qortojnë ato. Hoxha më ka thonë mos mi ngus një luanët. Apo është e mbas t'i dersi. E në ju tash ndoshta apo vadhash sikur një fetfa. Jo ashtu po. Si pas nivelit njerit, pas një vakti, nëse ka fillu moralista e tojës namazin atë islamin me gjithë sunete, me namaz e këshu me rath, atërmo kada mund punojmë ne hoxalarët për te cigarja me elan se dhe ajo është një me kruh. Aman, këtë vakët ku kumari dominon, zinaja dominon, aman për dikëthu shqyqyr në reja që te me cigare. Talebe i kom pas gjimat, talebe i pas që këtu para o reksit. E në i shofish pak... Ama respektojnë hoxhën, hoxha duhet të qëmë shpejt, më thonë janë rajt, pozitin vetur, a dini veçema qëfar qef, jo, subhanallah, po ku ti mbrim ato vjetët e Mulla Mahmudit, ti shofim një për të që këtyn e talebeve. Unë tash gjenerata e parë që e kanë fillu të rriten, kjo s'përshkruat vallaj me fjalë. Thash jo, faliminderë, me i pash pak si të lëvisëm, thash gjema, po, ne ina musliman, ha, kini ardhë në gjami. Na bozo rej rate, kuptum për çka e kam, dhe me diçka të keqe më përdojnë. Thash veç me cigare, tu shof me dëndese qëtër. Hoxho, këta vikina rej rata, po, cigare ti mbajnë gjep, ama, ato qera tjo. E tash për këtë nivel, tamom, në rejnë cigare. Ama ti qëtëri që 10-15 vjetë falish namaz, mo e ke kuptu se Allahu Teala kërkon diçka ma tepër, e mirësh, kadal mo me mundu edhe këto me kruhe me ilanë. Qëki me kruh tash? Që na del për para, inshallah nuk e bën asnjani, e nëpse është pak intime, dhe kemi kujdesi dhe përmendim. A nebi Katadet e radiallahu anhu, anë nebi s.a.s. e kalë. Ebu Katadja të regon se pejgamberi a.s. ka thanë, idha bale e hadukum, kur urinon do njani prej jush, felaje e hudhen në dhekera hubi e minihi, mos e përdore dorën e gjatë tualetit, walaje stengji bi e minihi, as mos pastrojt, që i themi neve, taharet mos mare, me dorën e gjatë dhe jashtë aksaj që s'ka të bëjë me këtë volajt e nefes fil inai dhe as mos fryje në en themi të aprun një gotë qaj pakin dzeft të duk ose supën këshu me fry nuk bën se pejgamberi a.s. në ka ndalu mirë po këto ndalesa që kajnë bëjnë me pastërti apo me qështje mjekësore maksimum mund bëjnë gjëmat, mek ruh, tamam. Po neve duhet me i hik tynese, pas të kapisht dhe një bakterje, kërë i smuhesh, apo zotin arrujt, mësoesh më më izbatojsh synetet e pejgamberit a.s. dopsohet imani, pi me kruhit ma po mund kalysh ka haramet. E kuptum këtë, tash një me kruh qeter, Ebu Hurera radiallahu anhu transmeton nga pejgamberi a.s. se ka thonë, këtë gjemat zdin, do shta në ka haski hadith, në ka dalë për para, mirë po, shifni diri san detaje është përzit e jeta e muslimanit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo nuk o për neve e përzime, kjo për neve o nderë. Kure dush një njeri, a i ka kitë dyert e hapura në zemrën tande, për çka do se mund të më këshiloje? Unë ashtu isha me hoxën tim. I ka këtë dyert e hapura, të më qortoje, të më lavdroje, të më përzije, që këtë liber më e përdor, këtë më e vinat e këtë më e bon që atë, mi e krëmbon e këshu, mos pi ujë nëse ju kujtojt derset e para në glëngë. E kishë marrë vesh, hoxha ka thanë derset, nuk është mirë me pi ujë. Mirë po më më thajnë shumë buzët, e ne dukem bëjgji, beqëm ato, apo njerën e gërditin ato pikat e bardha në për buzë, të pak të ne bëjmë kropat vend në YouTube, ose mundojmë minimum pak sa të pi, që të flasë mapa rahat. A i ka dyert e hapurat e une. E Resulullah s.a.s. halamat hapura i ka, a i mund përzjet në qka të doj. Shifni tash. La jem shi e hadukun fi nalin wahide. Mos hec se as njoni prejush me një papuqe, apo me një kundër me një patik. Thonë, me njënën taki është veshur, të qetra
mos i veshe. Ose të dyjat leti veshe, ose të dyjat leti nxjerre, ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Dhe dietarët kanë folë edhe për këtë. Sigurisht që, e ne kjo ka të bëjë me çështje mjekësore, ortoped kush është, ndoshta dhe dije, se një kam, nëse shkel, nëse bije pesha non-stop me një kam, fillon të dëmtojë që këtu mbas, si i thonë kësaj, kuki, në kuki boshtin kurizor, ama më falni shprej kriqet nëse i thujmë, apo? Më falni, apo? E tash nëse non-stop mbështetesh me një anë që ajo që është më nalt, pesha dhe shkoja aty, mbas një vakti, ndoshta dhe dëmtojsh, që atë, bëhet sebe për të mbet sakat, mbas një vakti, kanë thënë dietarët. Kjo e para, e dyta, e prish seriozitetin, më ne para me ndojni, hoxën, a, ko marrë të asho, dertë, hoxën, nuk o mirë me edhe me ishkel këpucët ama, edhe ajo dhe kaloje, po, nëse nuk është dhe një problem, mund bëhet edhe ajo, ama para me ndojnë të asho, ishme një palë, papuçe i ka vesh kënde ka më gjatë te më ishta shkel me çorape për jashtë. Tamam. Mira po. Ja prap dë prekim në këtë temë se kshu të gatshme nuk miren hadithet. Prandaj duhet me i lezu ulemat se atëherë parashtrohet pyetja, Hazreti Aisha thot mund shkelish me një papuçe ta kesh të veshur, atë që tërë mos e kesh të veshur. Pse thot pejgamberi në Islam e kom pa? E tash pejgamberi thot mos shkele as njëni me një papuqe, vet pejgamberi e ka bëhatë. Për çfarë duhet me i lezu ulemat xhamat? Ulemat thuin në shtëpim brenda, çajo që mos i bjerë respekti, në shtëpim brenda për një distancë të shkurtër, që edhe nuk dhe dëmtojë ndoshta, e ka bëhatë një hap ashtu. Temi papuqen që tërë e ka pas të grisur, me një papuqe ka shku deri mbafshe dhe ka kthy me një herë. Ashtu po, ama kësu dalish në rrugë, apo të të shofin gjithë njerëzit, apo të bësh si shprehi këtë, apo mod të bësh këtë këto, nuk u dihet në budallave mund qesen, që shqit modash? Po aska, meni janë krahi gjatë të këndi, pa krah do fëstana kina pa ashtu, ose se budalla tham të shkoj ka gratë ki laf, jo, ama ato që e zbulen këtë mod, për ato e kisha, nuk e kam për motrat tona, ose kërdi, që shqit modash mund dalin, këndi flok të gjata, këndi hiq flok, e nduket si dhe një njeri, i smund me zgjebe, apo, diri këtu i ka zgjavë, po vallaj, qashtu mduken, tu pat, ti bëjmë flokët qashtu si kaluj, ja ketë barabarta, ti zgjasish, ja ketë, ama neve si e bëjmë tash ka të dianët, për këndej, i shkurtoj me dhasa i si i thushin, kaze, e në atë pejgamberi njëtë për me kruh lek, të vjo për haram lek, kishtan mos i prejni ashtu flokët, mbajni krejtë drejtë, në qka thash dersin e kalum, mu e qëllojni një një qëtërin, qëllomni mu e. Mirë. Edhe këtë e kuptum, apo me një papuqe qëkelisht, qëtërin mos qëkelisht nuk është mirë, për sëri, do me thanë qëtërin mos e veshish nuk është mirë. Për sëri e buhurera radiallahu anhu transmiton, thot, e kam dëgju pejgamberin alayhissalam duke thanë, i dhe në këtë ashis unari e hadikum, kur i këputen ato vendet e gishtave të papuqeve. Ka do papuqe këtë në plarë si përdorin, apo i fetish bash, nuk e të vesh për gishtin e madh ka. Për qera gjika, rafsh është, apo ka për se calën, se motis kom vesh. Unë e vesh i sandale, po, i feti kitë gishtat me njëve. Mirë po e kuptoni, apo, ka vrisi vrima për të hy aty gishti. Thot, kur dhe griset ajo, mos shkele me papuqen qeter as njani, enepse ajo nuk është e grisur, pa e regulu këtë të parën. Do me thanë, si baba gjalin, apo kure këshilon. Më më dilë këshu si laper në rrug, apo drejtohu, ma pa veshu si duhet, edhe dilë për jarë se ka do hadith e vinë, muslimani duhet jetë si yll, duhet të shkëlqepi shumë larkë. Kur të shofe dhe kushi pi larkë, kjo musliman those. Mirë, po këto janë me kruhe shumë, shumë më dvogda. Si i thujnë asaj, të nzihen. Me kruhe, të nzihen, me thanë, edhe me bomo nuk shkruhet kjo gjyna, po mirë është me i lanë këto. Se Xhabiri ka thanë, pejgamberi a.s. edhe një me kruhi vogën lidhje me këto këpucët, papuqet sen, thot, na kanë dalu pejgamberi a.s. t'i veshim papuqet, sandalet, këpucët, në kam duke qenë në kam. Do me thanë, duhet të ulemi edhe ti veshim, po është e i lukë, përdorim, pinkam, makolaj, po, ulemat kanë thanë, këte ka thanë pejgamberi, që edhe mos i dëmtojsh këpucet, papucet, apo kur i shkelish pak, ma pa prishet ajo pjesa e mbasme të themra,
Po edhe thot, mund të përdredhi shkamën, mund të vritesh, tu than, ti vesh, ima pa, fillesh këcesh, apo, njësa ta shkelish si duhet. Po tash, kajnë pidav do këpuc, hoqo pi ka e dish, se merdan hedije, dhurat, roft, baba, do shkojnë në Gjermani gjari, dhe shkojnë i pal këpuc, mi bleti, Allah i razi, për qatë, 30 vjet, 40 boni, 60 vjet, njënë se e kje babën gjallë, për atë je fëmija i ati, sa dushte i shetë qëllëm shkollë, sa dushte i veshu i panvaru për atine, prap a i do të bleni i palë, tesha që për muë kjo është krenari, pas ka ndalë tash gjemat, kësi e shkelish, ajo asi e merë formën këtu të themra, plop, me njerë të hynë themra, zia kini marë asi këpus, shumë të rahatshme, va sugjeroj, apo, se di të shmimi sa është, më më qitë një mapa më foto, hoxho, si ta blim në këtë, ajo ishte i hedije për mu, apo, e shkelish edhe me njerë hynë, e a bie kjo në kundërsi me këtë hadith, jo se ajo me njerë hynë, hadithi e ka për qëllim, mos e dëmtojsh kamën, mos për dridhesh, ose mos i dëmtojsh ato këpuc apo papuqe. Mirë. Tash një me kruhlëk qeter, Ibn Omeri, radiallahu anhu, transmeton nga pejgamberi a.s. se ka than, la tetrukun nara fi bujutikum, hine tenamun. Hadithi është muttefekun alej, do thot, e në imam Bukhariu, e në imam Muslimi, kur e transmetojnë, dhe është një pe haditheve më të forta, bëhet këshu në usul hadith. Ka than pejgamberi, mos leni ndezur në një zjarë në shtëpia tuaja, kur fleni. Pse, me njerë hadithi qeter, në të regon një rast, Ebu Musa el Eshari, radiallahu anhu, thot, i htera ka bejtun bil Medine, ala ehli himin e lejl. Ju do të shpia një familjes në Medine, natën të fletë ato. Felemma hudith e Rasulullah s.a.s. në bishenim, kur ju të regu kjo në gjarje pejgamberit a.s. tha, inne hadhi nara aduvun lekum, zjari është dyshmani juaj, apo bon zarar zjari. Fe i dha nimtum, prandaj kur dhe fleni, fe et fi uha, fejk nja zjarin fikni, do me thënë, ma para qiri kanë përdor, lamba me zjarë kanë përdor, njerë dhe fikish atë, ma pa do të bish të flejsh. E kjo, tash avlen, ti thush grua, së temi ka shiku dhe një film horror, e ne friget, e ne don të ambaj lambën dezur kalët. E ne ti thush, nuk se në derës ka lej pejgamberi ka thënë të fikni, nëse dush ti njajsh fjales pejgamberit, okej, okay, mirë është bone. Mirë po nuk është e njëta gjë, po, se pjasa i lambe nuk dhe digjet shtëpia. Këtu është sebep, i leti është nëse ka rrezik të të digjet shtëpia. Themi se shkun rrymat, në në dhanë lajmë se 20 orë nuk dhe vinë. Në ti ta natën tash më friget, gjali më friget, vajza i lash qirin qelë. Nuk banë, pse? Tash dhe e bjere hadithi qeter atë sëqarim se zbanë. Anë Gjabirin radiallahu anhu, anë Rasulillah s.a.s. me kalli. Gjabiri të regon se pejgamberi a.s. ka thanë, gatul ina e, mbuloni enët. Themi, nana tona e bëjnë i lajnë enët këtë, ma për i këthenin e mbrapsh këshu, që ajo lagështia tu shkojt e poshë, plus ma për një maram sipri. Do shte e bëjnë që këtë synet. Mirë po, ma te për e ka, themi e mbajsh një bokal me uj, që natën kur të dalë e gjumi, dush të pish pak një gotë uj. Atë thot mbuloje pejgamberi a.s. Atë thot mbuloje se, vinë në për rivajet e qera, thot fejnë në fisenet i lejleten, brenda viti ka një natë, që në atë natë zbret vebaja. Vebaja është smundjen gjitse. Dhe thot, kur zbret ajo, nëse gjenë dë një gotë apo dë një enë të pambulluar dhe ka uj aty, hynë natë uj ajo smundje. Titë nesër mi të pisha të uj edhe smuhesh. Ka thanë e bulethe se Merkandi, thot, ne vedim se kjo ndodhë në kanuni e velë, në muajnë kanuni e velë. Para 100 vjetë, stërgjysh jeme dhe joti e ka ditë se cili muaj është ki. Ama unë edhe ti duhet thiemi December. Do me thanë, a i pëjnë dhjetori. Dhjetori që në ka qëmatë. E në unë e u detyrova ti në internet të ashof, kanun me këtë but, kanuni e vel, ka në Turqi shesin do takvime, dhe tregon datën e në si pas kalendarit Hijri, e në si pas kalendarit Osmanli, kanuni e vel, e në si pas kalendarit, si i thunë kësa, Gregorian, së kësa janar, shkurt, mas, pril, maj, Qeshur kër i gushtet. Në shkollë këto ne imësun përmendësh dhe pia ti kuptoje se kujti shërbej kanë ato. Prandaj duesh ka
me imblu enët që mos hyj aty smundje. Wa euki usika e, dhe mbërtheni mirë sika, sika do thot gjemat një enë që ka qenë nga lëkura, dhe aty e kanë bajt ujtin, e kanë bajt më të freskët. E keni panë për filma dhe si të vjetra e sapi, është si një çantë duket ma shumë për neve, pe lëkura aty mbajnë ujë. Taj filmi që është i famshëm, The Messenger më duket, The Message, si e ka një që luin këto Anthony Quinn accent. Normalisht që pe filmave nuk mësohet feja islame, marë po, fëmini, këtë kemi pa atë film, aty ka një skenë shumë gërdiqme, shumë beqme, që bëj bie, vallahi bilaj, talaj, as i skenë nuk ka ndodhë, ajo është një trilimi keq. Të shkretira, tu hec muslimant. Zdi pikushko, se di atë skenë, e kom haruan e pse, më, në shkretirëm qefen pi qafirave, dhe mbesin pa uj, dhe ne marin që këtë si ka, që këtë enë, e ne gjajti se dhe përlajnë, mo tu e kref kush dhe paje i pari. A në për qita për gjemat sahabët, ka këllu dhe ndërës, për uj, kanë vdek, tu i thanë ati qetrit, jepja vlau tem njëherë, a i ne pije, a i thanë nuk jepja këti qetrit, a i ne pije i pari, këj tha ati qetrit, shkoj kitë që ki me zhlis, kuret të i pari, ki ka vdek, a i qetri ka vdek, kjo qetri ka vdek, që këtu ishin sahabët. Në filma, veç në filma janë ato skenat, se do në t'i kalzujnë sahabët si këto qerët. Ashtu s'ka ndodhë gjemat. Qajo është si ka? Thot, lidhni edhe atë mirë, u e ëgli kulbabe dhe mbyllni derën mirë, u e të fi u sirajë që sirajë. E vememnin fmive sirajë. Sirajë do thot, lambë. Edhe atë fik një fejnë në shejtan e laj e hullu si kaen, sepse shejtani së në zgjith atë nga lëkura që është, wala jefte hubaben e asë së në hap derën, wala je këshifu ina e në asë nuk mund ta hek e mbulesën, apo atë me qka e ke mbulu, do thosë e mund të edhe me një kasht, mund të edhe me një laps, mund të edhe me misfak, ta mbulush gotën, atë së në bon shejtani. Mirë po thotë që pejgamberi alisëm, nëse së në gjeni me qka ta mbuloni, do një peshkirë, nëse së në gjesh, apo do një tabake ta vëndësh, thot atë rëvëndonja një kasht, që, sa një laps, temi se që kjo letjet gotë, s'ka që këtu, temi që kjo letjet gotë, a që këshu, ja vesh lapsin, edhe kjo vlen, si me e bo që këtë synet. Ujedhë kuras me laj dhe këtë mos e arruje, those, bismillah, felje falë dhe që këshu leta boja. Pse? Ja, ta është ta të regon pejgamber islam, pse? Finel fusej, fuej sikate, sepse miju mund pa dashje apo me dashje të ta shkatroje shtëpin. Apo. Miju e nuk e din se mund digjet shpia. Apo. Kalon pi aty, ta prek qirin qiri, bie ta natën ta gjek të pikin zotin, arruq kuj shpia. Apo kalon miju aty, ta lishon një virus, apo dhe një pështym, apo diçkan në uj, tin saba e pish atë, edhe të gjenë si ketu e gjetë një familjar jemi. Doktori ka thënë, kjo është një virus, një bakterje miut. Çka ke pi për sfundi? Thotë e piva një limen Coca-Cola. Do me thanë, miu ka kalu mbi atë limen, e ka lanë që aty janë bakterje, e në ki, tash aj kafshi, as e kafshi, si pim neve ato kanacet, apo limen ka që i themi neve. Klëk, pi aty ka hi. Për qatë gjemat, kemi kujdes bet me pastërtit me sent, duhet jemi shumë kujdes qënë. Po thuaj se shkoj gjali. Ketu vdek, Allah je shpëtoj. Shqyre dhe që je shpëtoj. Dietarët kanë thamë, pse duhet të mbulohet ena, e para me urujt nga shejtani, se edhe smundje me zdan, aty, themi ka prek, ka ndiku diçka shejtani. E tash kur dhe e pije gjallë jot, atë uj, ose atë lëng, dhe filluet bëjë si shejtan. Sa nuk ka bereqet aty, aty ka diçka negative, një energji negative. Ma pa tu pas tri e si ma mirë, djali, që aty të luje me lojnat e veta, dhe shkojnë luster dhe varet dhe në gjitet, aty dhe do se të luje. Gjika ki gjali, hoqëve së frye, ne kanë marë mësysh. Mund edhe mësysh i tjetë, po mund tjene dhe që këto gjima. Energji negative, apo të friget ma pa natën në gjumë e këshu me rath. E dyta, si të sham ajo smundja që zbret njëherë në vjetë, që bëhet në dhjetor, e treta për pislëk, që atë që e thash me mion, dhe katërta mund të dhe ndoni insekt të hyje dhe ne mos ta shofim. Hadithi tjetër, edhe një me kruh tjetër, Omeri radiallahu anhu thot, neve jemi ndaluar në islam nga tekellufi. Tekelluf gjema do të thot edhe shtirje, shtiresh për diçka, ose nuk je takat të bësh një pun, të mundoheshe në atë të bësh,
Neve jemi ndalu për këtë. Tash, mund të ngresh 20 kg fitness. Dvejni i nati pësa i qetëri 40 kg ngren. Të më teket kjo hadith, Hazreti Omeri ka thanë, pra që s'ket takat, mos u mundo të bësht. Mirë po, tash dhe kuptojmë se hadithi që ka do të në those, Mesruki tregon, radiallahu anhu, thot, një dit neve hynëm në mejlisin e Abdullah ibn Mes'udit radiallahu anhu dhe ajna tha e juhen nas, o ju njerës men ali me shej en felje kulbihi, kush din me atë dijen e vetë e lefole në mbaje ders ja që, si e bëjmë neve hoxalarët, atë që e di me flasim gjemat, atë që se di pa qëtër e kam thomë nuk e di apo ne kanë pyti imam Malikun një fetfa ka thonë nuk e di si vëtë imam Malik, mustehid ima si mund mos e dish, po thot jam une imam i atyne që i di, ja saj që s'di nuk mund t'jem, apo, ose Ebu Jusufin kanë arë dhe kanë pyt një fetfa, a i ka qeni dhe i punësuar në shtetë, ka di ka qenë, kanë thanë marish pare, si e thash në gjamië, ne t'paguim taj, po thot ju m'paguini për ato që i di, për ato që si di, s'ka birnane që mund të m'paguje, ashtu pasaniki s'ka ndinja, njeri në krasim me dijen e shëriatit e Allahut, për her, feuka kulli dhe ilmin alim, bi çdo dije ka një të ditëshëm më të madh. Wa men lem ya'lem, dhe kush nuk din fel yekul çe kshu le those, Allahu a'lemu, Allah e din më mirë. Sepse nga dija, edhe piktu të mund t'i kuptojnë i xhamat, hoxhallarët që e din përgjithsinë e hoxhallëkit e në dijes. Menjëherë kur ta pkut një fetfan sekond, keni kujdes, merrni me rezerva. A është një çështje shumë e thjeshtë, e themi. Hoxho, s'ka nuk është e folirë me kjo, po në një qështje abdesi ose namazi, që e din, ose farzi, haqi, zeqati, mo këto, një hoxh, këto janë sende elementare, duhet me i dit. Ama, pysish diçka ma thellë, nëse më dosë që jo qajo, ande, kënde, atër, dhe të mare pak leje, dhe mare izën hoxha, dhe those, hajde, mbas një, 2-3 dite, Abdullah ibn Mes'udin e pysin për një qështje mesele, ka të bëjë me martesë, unë nuk dëhim se është kamera që, hajde në që këpërë, alekim selam. Orna. E kam pyt Abdullah ibn Mes'udin, ka thanë, më jep një vakët një muaj, hajde mbas një muaj e dhe gjithë gjevapin. Në me thanë, kjo nuk ka turp gjemat, piktu mund të kuptoj një hoxha, a e ka dvedishëm atë barën e përgjithsisë ilmit, apo jo? A e që thot me njerë po, ose jo, ose ma e kje që ashe përhapur kjo si smundje, po unë e bëj. Hoxha efendi, respekt, ama, mu së më intereson ta e bëjsh. Mu më intereson Ebu Hanifja që ka thonë, Abdullah ibn Mes'udi që ka thonë, pejgamberi që ka thonë. Së më intereson. Ndodhe një shok, tha, hoxha, mo ta mam puna be gjemat, ku shon me i rikto, ja diar, ja furkani, a është mbulesa fars, femnat mblojnë me shami? Po, edin pina në zvet, pi gjyshe zvet, apo, normal, është qelë tema e mbulesës, tash ky që sësh hoqë, i thot hoqës farzësht, hoqëa thot, jo nuk është farzës, ta këfërullat, e tash automatikisht ki titull hoqë bie në uj, as popsën i thujsh tash, e në popi e din se musliman të femnat muslimane duhet të mblohen, apo, e tash ka ti themi këti, njeri, kjo insan, e në këshu i thot, mune, vajzën teme se kom bluhë, stakfirullah. Shiftash, pi vaktit nuk duhet me zort me umbulu, se nga kjo shpreje kuptohet si kur me zorten e nuk e mbulon, unë vajzën teme nuk e mbluhë. Po ku më intereson bre për që ti qka bëjsh? Mu më intereson Kurani qka thot, syneti qka thot. Pik tu kuptonja se ki nuk e ka të qartë vlerën e në peshën e ilmit dijes islami. Që, sepse nga dija është të thosh, të thuash për atë sen që nuk e din, Allahu a'lemu. Allahu ta'ala i ka thamë pejgamberit të ti në qitab, kul, thua ja Muhammed, ma es elukum alehi min ejrin, nuk ju kërkoj asë një shpërblim juve, u e ma ene minel mu te kellifin, a asë nuk jam nga që këto që vëjnë te kelluf. Në me thamë, gjëra që nuk i di, e në pejgamberit ka thamë nuk e di, Allah i e din. Si për shembul, erdi një sahabi e pyeti, në formë të një sahabiu, në formë të një njeriu erdhi Xhibrili, e ne pyeti çka, kur do krisë qiameti. Apo, çka i tha pejgamberi, selam? Mel mes'ulu anha
bi aleme min esail, i pyeturi, do me than une, nuk jam më i ditur se ti në këtë çështje. Ma pa tha mund të mi tregosh isharetet apo alametet, ma pa to ja tregoj. Do me than, atu që i dim neve i kemi borç juve tua për cilim, bëjni dua xhemat, Allahu të na shtojë dijen, të na mteke në atë moment, e një sa herë ndodh, unë këtë çështje kom lexu, e kom gjetë në kitab, ama nuk e kom të freskët, unë këtë lafe përdori. Kur thëm nuk e kom të freskët, ta dish se dë një kitab e kom lexu, së diafus kotën e kurde, thëm, se xhema duhet pak me patën e terbije, bendaj hoxhallarve. A ka argument kjo që e thuisht taj hoxha? Mos bëllot. Indirekt, lazimi i kësaj, arabisht i thunë lazim, do me thënë rezultati i kësaj pyetje e qka është, do me thënë ti dyshoj këtë unë se dënjerë unë përdi një fuskot. Për mund vajnë bare, bojem rëzil, më koritem për vetura, ose për tepik, për perde dënjerë kur flasim, për mikrofon kur flasim, thëma i mamer më foli se zdi, se mund bojem rëzil, dhe dale kjo qetri specialisti i kësaj pone, dhe korita. Për dinin e Allahut, unë dëthom diçka në ders, e në njeri anë komente, a veshën bas veshën, bas dë një shoku, hoxhëm tha filani, ku e ka hoxha argumentin. Për shtej, a ka bas, apo? Po për ty e loshka jemi dashur bazësh, vetëm, Counter Strike. Bas për ty është ajo, terroristët, kanterat në rejnë bas, hajde. Me ty unë nuk e hargjuj këtë dije, se Imam Ghazali thot, e në shumë ulema qërë ka i në thanë, me një njeri që nuk është në atë nivel të kërkoj argumentës, të argument mund të kërkoj dhe njëni që studion din, apo që i kupton këto punë, që duhet jetë hoq, a i mund thot se hoqë ku e ki argumentin se, e në unë dhe thëmë që në këtë qitap, qatë qitap, që kjo e ka thanë, që e ka thanë. Zulum është ndaj dijes të i përhapim argumentet, apo të flasim gjëra që xhamatin nuk i takon. Vërtet nuk i takon. Se të ta shkruaj arabisht emrin e librit, hajde lexoje ta shohim. Çfarë ti u kalon? Kur dhe lexoj, atë thirrëm telefon. Mirë. Çka ishte tema? Po, do me thanë, te ke luf, atë që se dish, më u mundo, më jep vitit zort, po edhe jo vetëm për dije, e në jashtë asaj, juve në ato punët e tuaja, këtë hadith mund të zbatoni se me e bo bëhet me kruh, sidomos me e bo për fe bëhet, edhe mund shkoj deri në haram. Tash ta shofim një gjynah qeter, që kjo gjemat ka disa mendime, disa ka në thanë është direkt haram, po disa uleman ka në thanë është tahrimen me kruh, që është nga të haramit. Qka është kjo? Të vajtosh, të piskëllosh për të vdekurin, apo ta godasish veten ka faqet, kështu me shuplaka, apo ti grisish të shat, që zakonisht këto pamje i shofim të gratë, të motrat tona, muslim të vajzat, se jënë ma dopta me emocione. Mirë po, themi se ndodhëm me një rast, i ka vdek njerit baba, e ne, ose buri, ne filon të piskloje, mos u përzini gjemat. Nuk është një, qatë që thash me cigare, tash njeri sa e kalan kumarin të i thush ljene cigare, ose atë qëtën rakin sa e kalan i thush ljene në cigare. Ashtu më tha njën në Stambol, e kon fis pak pi lark, i dha shumë zor, thash, hej, pes vakët, thash, lisho mjekër, ter lajk, andi, këndi, tha, hoxha, tha, aj, thuj, shqiqir Allah, gji, komartë, sot ta fali, qindajnë me taj, qa që kaj, e një hatëri e mërthi qindin ta fali, unë i dhash, pa ka tër me ato emocionet e gjali tri, apo kom shku të studio i hoxh, mendoj se kitë dinjan dhe e bëj musliman. Tha, bëj shqiqir, thuj, shqiqir Allah, gji, edhe i qindin ta fali me ty. Me than, duhet dime dhe si pas njerit. Tash këte ka prek një sprov shumë e madhe. E ne filloj, nëse e ke halis motër, vajs, ose shumë tafër që do të ngjoje, thuj, mos, aty kujtoja pejgamberin. Ama, nuk e kije ti atë luks, nuk e kije atë afërsi, mos e në atë moment mund të të kthehet mbrapsht, a faktikisht e kundërshton fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi alajhissalatu wassalam ka thënë, Hazreti Omeri radiallahu anhu transmeton, el mejitu ju adhebu fi kabri bima niha alehi, i vdekuri ndëshkohet në vorë për shkak të vajtimeve dhe piskëllimave që i bojnë mbi vorë. Këta njerës që si besojnë haditheve, është një pe haditheve që kapen në këtë hadith, që thunë, s'ka logik, qëfar faj ka mune kom vdek, nëse gruja jeme hala qanë për mua. Për që duhet me i lezu ulemat, edhe njerë u përmend kjo tema, po. Duhet me i lezu shërhet e haditheve, imam në revion duhet me i lezu, e këshu me radh djetarët qërë. Çka ka për qëllim pejgamberi alajhissalam? Kjo ka qenë një tradit e arabëve në kohën e xahilietit. E shef se o të shku,
e ne imbledh gratë familjes vajza motra gjikan, thot që çka që pare do t'ju jap, dvajtoni sa ma shumë për mua kur t'vdes. E tash kip se beson se ashtu dueshka me u piskluen e me u vajtun basati, e në ato se dhe bëjnë urdhrin e këti, ato gra, pra ndaj dëndëshkohet, se ki këshu beson se dueshka une dvajtohen bas vdekjesime, pra ndaj dëndëshkohet. Tash a ka logik? A ka logik? A ma vonu bo për ty, kot? Bas sqarimeve, kot që thaj, a po ka logik? Se nga goja jote, doli ajo fjal, unë si besoj haditheve. Fetja, shkove, si thosht aji, shumë vonu bo për ty, si ishte ajo ka nga, po. Hajde, shkove ti në gjendem, Allahu na rujt nga kjo akide gjemat. Keni kujdes, për hapet, dita ditës mëse te përmi. E na tejnës punojnë në për Instagrami, në për Facebooka, në për komente, një cik kito qera si u për hapen me rjetët sociale. Neve mendojmë se në rjetët sociale bëhet davet i madh, për kundra si gjemat bëhet prishja ma e madhe, po gjo te i gjilipi ish valde nëmë se di gjilipi. Allah i në ndimoft, nëse të ndikojmë të njëni, të ki qetri, të aj qetri, bare mo kapet ka këto të këqit se vallaj në bon rizil botën islame. Konvertohet, se shpesh i kina folë që këto, subhanallah. Konvertohet drit për kanal në YouTube, drit në udhës në Gjermani, davet, mavet, zijet e provociran. Po, idiot, tja nuk e lezove Ebu Hanifën se i tha gjalit vet, nuk e ki e halal të hysh në debat për feme dikë qetër. Pse i tha, ti vet e buhani fe babës vet i tha, ti vet ke bo debate fetare me njerëzit qërë. Po thot vaktin ton, ne kur bëshim debate, para debatit luteshim, bas debatit luteshim, ja rabi, hapja zemrën, ta pranoj argumentin të mbote dhe ki musliman. Juve bëjni debat dhe knaqeni kur e shifni se ai qitër nuk e pranon argumentin tant dhe knaqeni se hala vazhdon në kufrin e vet. E një njeri që knaqet se kjo qetëri hala vazhdon të bëje kufr, veç kjo e knashmja është kufër. Do thamë bojni qafira. Shifni që këto stilat amerikanski, me kachket, aksho, walala, hululum, mes të rrugës, e ne e qëtë pi kontrol, e qëtë pi fiqiri, Gjermani, në gjynafi të shkon pun vete, ndalet, Kurani, Allahi, ku e di gjenë, këzdiset, kja këthen mbrapsht, a i këzdiset ala ma shumë, skuqet, ki filon qeshe, ka, e ne që unë e fitova debatin. Do me thamë, ti knaqesh, se kjo njeri hala vazhduj në kufër. Prandaj xhamat, të kemi kujdes se për hapen që këto rryma, Allahi na rujt imanin, o të shku dinjaja me një anë, zdi që kishtet i fliqur, kishtet i keq, veç i kalon teritoret e veta, shkon tu afru xhamat, e në këto qedet frigen, ma djene ti dalin zot fëmive palestinez, po valaj frigen, i qunë terrorist një fëmi 7 vjeqar, që logika e këtine qerve, logika e medjave sot, një fëmi 7 vjeçar ta quje terrorist. Do me thanë, mund të vdesin këto fëmijë ka 7 vjeçar, veç po se këto bosat ton këshu thujnë. Po dhe e shifnin botën qeter. E kitë që këto, i hapin që këto sekte. Hadithet nuk duhet me i besu, meshebet nuk duhet me i besu, kitë burimin e kënë për këtyne mirë. Apo, një kuptim qeter, me që njeri edhe në vorë, hala mund të ndëgjoje, si thujnë hadithet qera, se i dëgjon edhe hapat e kanve, i dëgjon, e tash ti themi e baba i atyne, ato qajnë për tyje, ti e shofish edhe dëgjosh këtë sken, edhe ndëshkohesh, në me thanë, ndjesh dhimbje mbrenda në vorë, se i shofish ta fërmit e tu, në një gjendje tu vajtu. Hadithi qeter, Ibn Mesudi radiallahu anhu, thot se pejgamberi a.s. ka than, lejse minna me ndarabil khudude, nuk është pej neve aj që i godet faqeve, u e shek kal gjujube dhe i qanë që këshu këmishat apo teshat që i ka vesh, u e dea abida u e gjahilie dhe filon të malkohet me malkimet e gjahilie. Do me than, vdi qa, shkova, gjide bujum pa ty, apo i njëjmë këto, si thashen e parë, zakonisht pej grave, nuk o mirë me asoj me i përqesh, Allahu ju dhëzoft, po këtë buron se nuk njën derse, nuk rinë me hoxha larsën rinë, dërinë me hoxha vica, nuk bëjnë me zhliset hajrit, bëjnë vetëm me zhliset gjibeti, bëjnë vetëm me zhliset kalzën kush ka masham altana, kush e ka e në që këtë e njove, e subhanallah. Cala e ka nosen ma të heshme, e subhanallah. E kush zonë, dëmveshesh që kshot të të shofin se si i kje vijat e trupit, subhanallah. Rup tup, kohë e gjahiljetit.
Në ose në kur themi reja, ndo me thënë atë. Mirë, Ebu Hurera, më falë, Ebu Buredja, radiallahu anhu, të regon, Ebu Musa el Eshariu, usmu, dhe i ratë të fikët. Mirë po, subhanallah, gjemad, i ratë të fikët, tu e pat kokën e vete në prehrin e gruas së ti. Do me thënë, gjemad, neve duhet me i përjetuën e këto, tash për to beqarët, vajnë shumë interesant, kjo, ah, sa romantika, po. Po, pyte, pse i ka ratë fejkët? Atë neve të martuarit e kuptem. Jo, këto janë sahabi, këto janë njerëz pothuaj se pa gabime, këto janë njerëz musliman perfekt, se ka dashur shumë gruan e vete, në gjendje të smundjes ndoshta ka dashur qetësohet aty, po ndoshta e ka dashur vdese aty me njerin më të dashur, se bashkë kanë falë namaz, bashkë janë bo musliman, e bashkë kanë bo hizmet dinit të Allahut. Ajo kur e pa këtë se buri më u alivanos komplet, a mund të paramenysh më prejnë që këtu njerin më të dashur të akiesh, filloj të piskloje. Grat, apo si janë më të dopta. Dërsa Ebu Musa el Eshariu nuk kishte fuqi t'i përgjigjet më. Ndoshta ka mendu se ka vdek. Pas disa dite, kur i hapi syt Ebu Musa el Eshariu, e mori vesh se, ose ndoshta pak e ka dëgju, se gruja vete ka pisklu dhe thotë, e ne beri unë mimmen beri e minhu Rasulullah s.a.s. Unë s'kam pun me ata që s'kajnë pun, me ata që s'ka pun pejgamberi s.a.s. Pejgamberi a.s. ka thënë, nuk kopi neve ajo që pisklon. Thënë, ke kujdesh, e ne njerë më të të shoft bësh dhe një pun që se don pejgamberi sallallahu a.s. Se pejgamberi a.s. ka thënë, së shpi neve. Më thënë, s'kam pun une, mine salika ti. Salika është ajo që fillon të piskloje kur i ndodh ndonjë fatkeqësi. E dita wal halikati. Halika kur i ndodh ndonjë fatkeqësi i pren flokët shkurt kështu me zhilet apo me brisk. Thuajnë se qenë ka gjendje psikike ku e digji depresive, mepresive i bin flokët me zhilet. Kush? Femrat. Elhamdulillah, femrat gratë tona nuk e bëjnë këtë. Wa shaqa, edhe kjo që i çan teshat e veta i gris gjatë sprovave apo musibetit. Me këto, pejgamberi s'ka pun, atëherë me që s'ka pejgamberi a.s. pun, edhe neve duhet të thujmë grave tona, ne s'kemi pun me këto gra. Për qatë mos u bon ashtu, që botën qeter, të shkojmë bashkë nga pejgamberi a.s. Më në those pejgamberi ti hajde, këtë le se kjo piskloj për pak e për shumë. Vërtet gjema, sot për pak e për shumë pisklojt. Po ti mbajmë këto gjema, këtë sabrin ta mbajmë, nuk e dim qka të na gjeje. A e dini se kur i lezoj lajmet, sidomos kur i ngjoj këto lajmet në Turqi, që ka sulmu, ko e di, thuaj emnin, talin shtetëve, Libanin, sulmon këtë qetrin, Irani, raketa, bomba, Turqia, Erdogan i thot, du në dhejnë kane, po unë se di, a de embri gjalin tem t'hije moshën e pubertetit, pa krezën luftë e madhe botnore. E prajt pak të mbajmë atë sabër për ato ditë të vështira, në nëse mësomit pislojmë pitash se vjera pak më ka ngucë, më lene tash, apo me të ngucë, a i qetëri pja gje, a si dhe bëjmë ne sabër, për qatë hajnë njerë pak, ta forcojmë sabërin ton, ti këthejmë i qitapit synetit, që t'jemi pak më të gatshëm dhe të gatshme, për sprova shumë më të mdhaja Allah i narujtë. Nuk i kërkojmë, ama dinjaja o të shku në atë kahje. Dinjaja o të shku në atë kahje. Mbas këti shtetit, se janë gatruj për Eremnit, Libanit, Iraki, Siria, që gje pari, Turqia. Turqia, ndodhi dhe njëse, namaz gjahe e tiranës dritë më shilet, ndoshtë ta bojt kish prap, ose zhduket. Atere dhe neve këtu dhe kemi shumë probleme gjemat. Këtë Allahi në rujt nga zullum qarët, Allahi të në mundsoj në disa vjetë tjetojmë që këtë dinja pa u sprovu, se janë sprovat më dhaja. A më ne paramendojsh edhe njerë, ta bëjsh bukën në zjarë. Ose edhe njerë, të pim uj nga balta ose nga loqi aty në tokë, apo dalin që shqit video është. Ka ra shi nga rota e kamionit shkon e ve vajzën e vetë të pije uj, subhanallahu, këtë së ndë e përbaloj më gjemat. Frikem të bëjmë qufër e stak firullah. Dë në dalet në një shprej e keqen nga goja ndaj caktimi të allajt, në imanin e kemi shumë dobet. Neve që këtu pak ma vënojt a lebja, ku e kam ujtin mund piskloj gjatë dersit, së ne paramendujt besim pa uj neve. Tjetujmë në për çadra neve.
Allah ja rabi ndihmoj vlezërve ton Palestinat. Dhe na ruaj ja rabi mos vinë ato provat e nëse vallaj, nëse kemi imanin çast forca ata palestinezat. Mirë. Sa dakika u bën falni pak? Para fërsisht një 46 tam. Nu'man ibn Beshiri radiallahu anhu transmeton. Tregon se Abdullah ibn Rawahas i ka ratë fikur, që kështu e ka hub takatin, më pothuaj se ka vdek. Motra e vete filloj të qaje dhe filloj që kështu të pisloje. Wa, Gjebela, o, mali jon, mali ishte piston. We kedha, që kështu i raditi do fjalë shumë të mdhaja. Dhe kale hejne e faka, kur u zgjua, do me thanë, kur i erdhen ment Abdullah ibn Rawahas, tha, sa herë që i thuishe ato shprehje, me lajqet mu më thuishin, në gjendje talivanosur, o, ti qenë ke qashtu, e ti qenë ke këshu, ti qenë ke mali, do me thona, apo i shtëpis. Që matë, Allahu Teala na jep rizq, mos frigen as gratë tona, helbetën e me vdek neve, Allahu Teala di furnizoj ato me rizq, hiq mos e kjen, gajlek si pisklimash nuk bon se mapa, edhe neve mund të qortohemi nga me lajqet. Ibn Omeri radiallahu anhu, thotë, ma mirë është me thënë, radi Allahu anhuma, ti shkoj edhe Hazreti Omerit, babës vetë edhe këti gjallit. Thot, usmu shumë sati vën Ubadia, radi Allahu anhu, dhe ishte më pothuaj se në pranit të vdekjes. Erdi pejgamberi, a.s. ta vizitoj atë, bashkë me Abdurrahman ibn Aufin, edhe Sa'd ibn Ebi Waqqasin, dhe Abdullah ibn Mes'udin. Me këto tre shok, vjen pejgamberi, a.s. ta vizitoj një shok tjetër që është në agonit të vdekjes. Dhe gjetën atë fi gashije, gashije një gjendje kritike. Mo pothuaj se da dorzoj amanetin. Pejgamberi a.s. i pyti të pranishmit, e kada, a e la amanetin. Pësën, ajo gjendje, ashtu ja duk ftyra. Ato thënë, la ja rësën, jo ja rësën, hala është gjatë. Febeke a Rasulullah s.a.s. Filoj të qaje pejgamberi s.a.s. Fele maral kaumu bukajnë nebi s.a.s. bekeu, kure pan edhe këto qerët, se filoj qaje pejgamberi s.a.s. së ndurun edhe këto, e ne këto filon qajnë. Ashtu ishin sahabët gjemat. Së ndurojshin dishkati preke pejgamberit të tyre të dashur sallallahu a.s. Tha pejgamberi a.s. A nuk dëgjoni, të më thanë dëgjoni këndi. Allahu Teala, në më thënë ato u habitën pak, pse pejgamberi qajti, fillon edhe ato të qajnë. Pejgamberi a.s. në më thënë, dëgjoni këndi, Allahu nuk ndëshkon për syrin që loton, dhe as për zemrën që preket, mirë po, ndëshkon vetëm me qëkët dhe bon isharet për ka gjuha. Do me thënë, mund të nëndodhe dhe një afërm, të nëvdes, apo të shofin gjendjet mjerushme, mëshira, e zemrës, fillojsh të lotosh, apo, ja si e përmenda, apo, shofim që shi të skenash nga dynjaja. Dhe mbushesh, emocionosh, ama të qash, të vajtosh, me za, jo, mire po, vinë rivajet e qera, që ka qenë një sahabi në pranit të vdekjes, dhe familjarët, sidomos familjarët, gratë e shtëpis, kanë fillu të pisklojnë, me za të nalë të qajnë. Dhe një sahabi shkon t'i heshte ato. Heshte i thot se pejgamberi është t'u zbon, a i nga ka ndalu. Pejgamberi a.s. në më thot, leni, le qajnë, le dvejtojnë. Që prapa jo meselja parës. Po t'ku na hik neve ajo që këto që i muhin hadithet, që këto na im qefin neve. Pejgamberi a.s. në më thot, nëse o hala gjallë, ne qaje, mund qaje dhe me za. Pasit vdese, mod dhe indalojmë, nuk bën të qajet me za në bas vdekjes. Temi se tash, zoti në rujt. Pa një skend keqe, zu, zemra ose e shofish, o të shku. E ne panika, apo, filon të pisloje, sidomos gratë, e ne qajnë me zatë naltë. E më shile, gojnë, hadithi pejgamberi, në atë moment, jo gjemat, apo. Qatë kur di lezojmë, mirë të hadithe me komentime, dhe jemi dhe musliman ma të pjekur në ato gjendje të vështira. Le rahat njerën, le të lirohet, ma po kur shojë se halis ka vdek, mo e ka dorzu amanetin, s'ka dhe një qare e qajt mja me za, atër dhe fillush të angushlush dhe ta qetësosh. Mirë, ishalla, e në këtë e kuptuam,
Pastaj Ebu Malik el-Eshariu radiallahu anhu transmeton, ka thamë pejgamberi alayhi salatu wasalam, femra që pisklon dhe nuk bën teube dhe ashtu e ze vdekja, në me thamë beson se duesh ka të vajtohet. Kam thamë në përdo katunde tonëm, ka në thamë do vlezër, unë nuk i nënshmoj ato, ama ka kërçova ti që në përdo katunde, gra, plaka, këshu me pare, shkojkan, vajtojkan në për shpia të gjenazeve. Ma pa duket, edhe unë kam marë pjesë, shif gjali i ka vdek, ne të pisloj derin saba. Unë s'kam të drejti thonë më pislo. Shif gjali, o që të rësprof. Ama, i ka vdek buri, kjo 97 vjet, buri 99 vjet. Për në sade s'gjas ishat 99 plus, apo, normal duhet të ashtë jemi të gatshëm për këto vdekje. E shofir se nuk i bojt vonë që ka vdek. Që si ndo zhurm, çuditshme, e këto jam për shejtanin e shofir se shtiret. Nuk e ka me sinceritet. Normal, si tiketen e 180 gjithë, njeri më jafër në buri ose gruja kur des, njeri apo preket, ama çka dhe bëjsh mo? E në përat nëse si e përgatit 97 vjetë një ymer, si ke jetu atë e reti, apo? E që, që këto gra që pisklojnë, e në që besojnë se duesh ka me u pisklu dhe vdesin që këtë gjendje pa bë të ube, dërim gjallën botën qeter, thot pejgamberi a.s. dhe do kënë të veshura veshje, kështi fustanen nga katrani, nga katrani, nga zifti, dhe do kënë të veshura këmisha me zgjebe gjemat, me zgjebe. Dhe kruen, falni shprej, apo, për qatë, që mos, në has, mos hasim në këto pamje të pahishme në botën qeter, le ta mësoj mirë dinin, që t'jemi edhe më të përgatitur për këto sprova. Dhe hadithi i fundit, me këtë do ta mbarojmë, Ebu Hurera radiallahu anhu thot, ka thamë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy gjëra të njerëzit, dy dukurit të njerëzit, kur dhe paracitan, ato dhe jenë kufër. Prap dhe hymë në komentimet e haditheve. Gjemaat, si pas akides ehli sunne, asë një vepër që nuk aludon në mos respekt ndaj Kur'anit, apo mos respekt ndaj pejgamberit, apo mos respekt ndaj Allahut, si vepër nuk mund bëhet kufër. Të pish raki, a u bën e qafir? Jo. Mjafton të besosh se është haram, kërko falje nga Allahu, hala je musliman. Normal, mos e pi rahat se mund të përfundosh në xhenne. Çfarë do lloj gjinafi të bësh? Derisa besosh se është haram, hala je musliman. Asni namaz në jetë nuk e ke falë. Ama në zemër e kije një ditë ja rabi mund somat nesi 5 vakët namaz të fali se vërtet nuk shkon këshu jeta. Këshu i kije bindjet për mbrenda. Nuk thuish puna është farës, unë jam shkollë se më intereson për namaz. Ate kjo shkoj. Për të miri, thujme dhe këti. Mirë po, bësh gjunafe. Këto fjalë që kalun në hadithe, kufër, për gjunafe që bënë, e kanë kuptimin e mos mirë njohje dhe mirësive Allahu që ti ka falë. Allah i na ka falë neve iman, ne hala vazhdojmë me gjunafe. E kjo kufër, se një kuptim qeter i fjales kufër është, t'jesh edhe bukshkel, apo mos mirë njohës dhe të mirave. E para qka është, e ta nufin nesep, tasha është njerin ka familja. Që të neve, kjo ekziston shumë. Mirë po, nesep do thot nga, para ardhësit, apo, të thujsh ti, themi jem, fan një shprehje, me zdi një cidok. A kemi një fjalë me kë, zdijet ke kje babë, nëna, po, me kë, na si akuza me bo, në më thonë, ti si e fmija, ti fmija e këti, qa te ka për qëllim? Nuk bon me ingus njerëzit në familje, apo në prejardhjen familjare, dhe dyta, që e njahat u alelmejit të pisklohet për të vdekurit. Allah i të ka qu pejgamber, Allah i të ka dhanë Kur'an, gjithë të ulema jetun, të i hiqë këto nuk i njove, dhe erdi një vdekje, me njerja krise pisklimës. Bukshkelje është kjo. Mos mirë njohin dhe gjithë këtine të mirave, Allah u tala, që ne i ka falë. Mirë gjemat me këtë, dhe mbarojmë dersin, ishalla vazhdojnë do gjinafe qera, javës qeter, prap shifemi mbas jacis, Allah u tala ne i pranoft lutjet që i bëjmë mbas namazeve, se e shoft diçka, sikur nuk na pranojnë lutjet gjemat. Nuk o mirë çka është mare për para një zulumqar. Nuk o mirë çka shumë gjinajt për hapen. Nuk o mirë në Stambolin ku ka vepru hoxha em 60 vjetë pa ndërprer, pa gjumë, pa buk, ka thonë nëse mund ditë një supë të api, lukë se kam, dhe vazhdojmë derë se dëmbajmë. Natë Stambol, ku kam kalu në gjajti çdo ditë, ta të coptoje një
kriminel, një vajz 19 vjeçare, nuk o të shku gjendja mirë, gjemat. Ani nuk o të shku gjendja mirë. Për që të lutemi sa ma tepër? Një hoqë në thosht e duhet të lutemi jo vetëm me gjuhë, po edhe me vepra. Si? Atër dhe bësh do njete, do vepra që si kebo, këto vakët krizave, kësi provave të mdhaja, dhe nesisht t'i bësh. Namaznat e s'ke falë, dhe nesisht dhe falish. Mbas sabajt, nuk dhe flish. Terlek, s'ke mbajt, dhe mbajsh. Mjekër s'ke pat, dhe lishojsh. Gruja s'ka qenë mblume, dhe mblohet. Këto janë dua me vepra. Se për ndryshe, ne mos ja përfilim hit shëriatit, synetit pejgamberit, sa du ma pa t'lutemi që hecën zulumqari për para, ne vetëm shkojmë mbas, duke cikur në internet, për hapet feja islame, njëtë tona private, kërkun islami. Apo. Allahu ju shpërblef që vini. Neve këtu mundohemi të ambajmë islamin gjallë. Qik një tradit e bukur, një mezhlis, ishala Allahu është razi për këtine e mezhliseve, e për këtu lutje që bojnë ma kolaj të pranojnë dhe Allahu në shpëtof në këtë ahir zamanit, në shpëtoje imanit, në shpëtoje e vlatët, familjarët të afërmit, u ahiru da'wana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin, el fatiha.